Përshëndetje të nderuar shikues, jemi të kuar në minutat e editarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Ministre e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro, kryetari Bashkisë Flamur Golemi dhe drejtoresha e zyrës vendore arsimore Gjirokastër Libohov Albana Asana i zgjodhën shkollën e mesme industriale Thoma Papapano për të përcjellë mesazhin e urimit në nisje të këtij viti shkollor. Ministre Kumbaro ka adresuar për të rinjtë edhe apelin për zgjedhjen e arsimit profesional. Me kushte normale, institucionet arsimore në Gjirokastër e Libohov kanë pritur 3.352 nxënës në të dyja ciklet, 9-vjeçar dhe të mesëm, ndërkohë 134 fëmijë dhe nxënës filluan sot vitin e ri shkollor edhe në shkollën e bashkuar të Dervicianit. Ndërsa në zyrën arsimore të Pelen me Maliaj funksionojnë 38 institucione arsimore të cilat frekuentohen nga 1.400 nxënës. Universiteti e Qrem Çabej ka fituar së fundmi shkollën doktorale, një bashkëpunim ky me Universitetin e Maqedonisë Perëndimore. Përfaqësues të universitetit bëjnë me dije se këto programe studimi do të vazhdojnë të thellohen më tepër edhe në shkencat e natyrës. Këshilli bashkiak i Tepelenës i ka akorduar titullin qytetar nderi Fatmir Hajdini Elezi Meçaj, me motivacion patriot ushtarak me vlera të larta atletare. Ju njohim tani më gjerësisht. Ministra e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro, kryetari i Bashkisë Gjirokastër Flamur Golemi dhe drejtoresha e zyrës vendore arsimore Gjirokastër Libohov Albana Asanaj zgjodhën shkollën e mesme industriale Thoma Papapano për të përcjellë mesazhin e urimit në nisje të këtij viti shkollor. Ministra Kumbaro ka adresuar për të rinjtë edhe apelin për zgjedhjen e arsimit profesional. Urimet për një vit të mbarë mësimor, Ministre e Turizmit Mirela Kumbaro dhe kryetari i Bashkisë Flamur Golemi kanë zgjedhur të përcjellin nga shkolla profesionale Thoma Papapano. Sot kjo shkollë ofron edhe një deg të re, që është hoteleri turizëm, përveç atyre katër ekzistueseve. Përgatitja e profesionistëve në këtë fushë shihet si zgjidhje e problematikës me të cilën përballen bizneset e rajonit, mungesën e fuqisë punëtore të specializuar. Po të shikojmë ritmet me cilën po ecën turizmi në Gjirokastër, qoftë edhe këtë fundjavë që ishte plot dhe nuk ishte ku të hidhje kokrën e mollës, jo nëpër hotele, restorante, por as në sheshe dhe në rrugë. Praktikisht nevoja për fuqi punëtore profesionale është, do ta quaja, gati një emergjencë. Kështu që kishte ardhur koha ndoshta edhe më përpara, po nganjëherë na duhet të bëjmë një punë shumë të madhe komunikimi edhe me shoqërinë, edhe me familjet dhe me vetë fëmijët për t'i shpjeguar që në ka një treg të pune të sigurt për sot e për vitet që vijnë, është pikërisht tregu i turizmit, ku zinxhiri i profesioneve nga kamarieri te kuzhinieri, nga udhërfyesi turistik deri tek menaxheri, nga recepcionisti në hotel deri tek ai që të mirëpret në çdo bujtin, është praktikisht sot një profesion i të ardhmes. Dhe prandaj, kush më mirë se sa shkolla Thoma Papapano, me një staf kaq serioz, me një mjedis kaq të paisur, por sidomos kaq të dashur nga pikpamja njerëzore, mund të ishte vatra e më mirë për ta hapur. Nëse flasim për burimet njerëzore, është një nga problematikat jo thjesht për Gjirokastrën. Unë falenderoj ministren se për te faktit që është edhe deputetja e qarkut Gjirokastrës, do duhet një punë, një po themi përpjekje për ta hapur, këtë deg edhe me drejtorishën e shkollës, dhe që sot ne në fakt pam profesionistë të rinj që do të shërbejnë në menaxhimin e gjithë, po themi, strukturave akomoduesave, restoranteve, bujtinave që ka shumë nevojë tregu Gjirokastrës. Por në këtë ditë unë do të shpreh një urim të veçantë suksese për më shumë se 2954 nxënësit dhe gjimnazistë të Bashkisë Gjirokastër. E një urim i veçantë shkon për 235 fëmijët e klasës së parë, se në fakt Gjirokastra ka të gjitha, po Gjirokastra ka edhe gjitha profesionistë, mjek, inxhinier, doktor, kurkdhënës, që i fillojnë në dietë dhe fillojnë hapat e para sot në këtë ditë. Urime dhe suksese, urime dhe një falënderim për gjithë stafin pedagogjik. Shkolla profesionale Thoma Papapano, me një histori mbi 50 vjeçare, ka kontribuar në përgatitjen e profesionistëve të zot që sot janë të suksesshëm në fusha të ndryshme të jetës.
Me kushte normale, institucionet arsimore në Gjirokastër dhe Libohov kanë pritur 3352 nxënës në të dyja ciklet nëntëvjeçar dhe të mesëm. Më emocionuese kjo ditë ishte për vogluçet e klasave të para, të cilët nisën sot rrugën e bukur dhe të vështirë të dijes. Institucionet arsimore në Gjirokastër kanë hapur dyert sot për vitin e ri mësimor 2024-2025. 14 shkollave të dy bashkive Libohove Gjirokastër i janë drejtuar 3352 nxënës, prej të cilëve 235 për herë të parë. Unë shkoj në klasë të parë dhe mësoj shumë. Shumë e kënaqur. Pse? Në që do i ki në klasë të parë. E di që të presin shumë mësime tani? Po. Do mësosh ti si e të plani? Po. Për kë i ke këto lulet? Për mësuse. Ti je në cilën klas? E klas të parë. A, je emocionuar sot që do jesh, do fillosh shkollën? Po. Po do mësosh apo jo? Si e ke? Po, do mësoj. Jam shumë e lumtur që të vetë dhe mësuse dhe t'ja plulet. Shumë fare. Po, po ti shkon në klasë të para, po jo? Po. Si të duket kjo që ti nga kopshi shkon tani në shkollë, do jetë e vështirë për ty? Po. Po, unë do mësoj. Jam shumë e kërzuar që vete në klasë të parë. Mua më pëlqen shkolla te Godogji, edhe kur vete unë në shkollë, shumë gëzoj. Është herë e parë për ty që shkon në shkollë, që vjen në shkollë? Po. Je në klasë të parë, pra? Po. Jam e lumtur që të shkoj në klasën e parë. Shumë bukur. Këto lulet, kujt do t'ja japësh? Kujt do t'ja dhurosh? Mësuses. Edhe pse ende të vegjël, ata duket se kanë projektuar të ardhmen e tyre, duke na zbuluar edhe profesionet që do të kryejnë në të ardhmen. Doktoresh, pikturiste dhe këngëtare dhe balerin. Dentiste. Çdo bësh kur të rritesh ti? Polic. Dentiste. Ky vit mësimor shënon një rënje me 80 nxënës krahasuar me një vit më parë. Kjo ka sjell edhe ngritjen e klasave kolektive në shkollat e zonave rurale. 134 fëmijë dhe nxënës filluan në sot vitin e ri shkollor edhe në shkollën e bashkuar të Dervicianit. Të pranishëm në ceremoninë e organizuar ishin drejtues të arsimit, pushtetit vendor dhe trupit diplomatik. Sezoni shkollor 2024-2025 filloi sot edhe për 536 nxënësit, kryesisht minoritar grek, të cilët do të mësojnë në 3 shkolla të bashkuara dhe 2 shkolla nënvjeçare. Dita e parë e mësimit në shkollën emblematike të Dervicianit, e cila si vjet feston 70 vjetorin e saj, shoqërua me emocione të forta nga 134 nxënësit, sidomos nga 10 fëmijët e klasës së parë, mësuesit, prindërit, mësuesit në pension që asistuan në këtë fest. Ndjemi të emocionuar për këtë ditë e parë të shkollës, fillon një vit i ri shkollor, sfida, punë, përpjekje, për të vazhduar atë që kemi punën që kemi ndërtuar çdo vit. Si vjet për herë të parë në shkollën e Dervicianit ka më shumë nxënës se çdo vit tjetër, jemi shumë të lumtur për këtë. Studiojnë jo vetëm nxënës minoritare në këtë shkollë, por dhe nxënës e zonave të tjera. Në ceremoninë e sotme ishin të pranishëm konsulli i përgjithshëm i Greqisë në Gjirokastër zoti Sokrati Survinus, kryetari i bashkisë Dropull zoti Edimin Trajtoli, si dhe drejtori i zyrës vendore arsimore Finik Dropull zoti Ziso Luci. Një urim për vitin e ri shkollor shprehu edhe kryetari i Këshillit të Prindërve të shkollës, zonja Amalia Milo. Ne si Këshilli i Prindërve urojmë suksese tek fëmijët, sidomos tek fëmijët e klasës së parë që fillojnë tani vitin e ri shkollor. Urojmë gjithë të mira. Dhe të gjitha për arsimtarët, mësuesit, keni në një urim? Urimet më të mira dhe për ata, e të kenë një vit të suksesshëm. Si gjithmonë, jemi afër prindërve dhe mësuesve, për çdo gjë që ka nevojë ata, do jemi pranë tyre. Në njësinë vendore të Dropull funksionon edhe shkolla e bashkuar Bulerat, me 91 nxënës, ku 6 prej cilëve janë regjistruar në klasën e parë. Edhe në Tepelen, viti i ri shkollor ka nisur normalisht në zyrën arsimore Tepelen në Memaliaj, funksionojnë 38 institucione arsimore, të cilat frekuentohen nga 1400 nxënës, nga të cilët
111 ulën për herë të parë, ndërkohë që nga shpërndarja e librave falas kanë përfituar 1187 të nxënës të ciklit nëntëvjeçar dhe 120 në arsimin e mesa. 111 nxënës do të ulen për herë të parë në bankat e shkollës, në 38 institucionet arsimore, në bashkit Tepelen me Maliaj. Drejtori i zyrës vendore arsimore Tepelen me Maliaj, Shkëlqim Arsimi, thotë se gjithë procesi ka vijuar normalisht. Gati 97% e të gjitha parashikimeve janë konkretizuar në SMIP. Pra ky kontingjent është i fiksuar tashmë deri në datën 8 shtator. Krahasuar me pritshmëritë, jemi në shifra të parafarta, ju thash nga 95 në klasën e parë deri 97% në klasën e 10. Nuk ka ulje drastike të numrit të nxënësve, as braktisje shkolle nuk kemi asnjë rast, kështu që të gjithë nxënësit janë regjistruar në shkollë dhe janë fiksuar dhe në regjistra elektronik, ku përmes adresave të prindërve ju shkon edhe informacion përveç regjistrimit edhe informacioni ditor, mujor dhe periodik për arritjet e nxënësve. Të gjitha shkollat janë të hapura, është ofruar shërbim arsimor në të gjitha fshatrat edhe në zonat e largëta. Jo vetëm kaq, po jemi përpjekur që burimet njerëzore të menaxhojmë në mënyrë të tillë që të jetë prezant mësuesi i profilit në të gjitha klasat, pavarësisht numrit të tyre, pavarësisht distancës apo aksesimit nga rrugët nacionale. Për këtë vit shkollor, 1187 nxënës kanë përfituar librat falas. Universiteti Eqrem Çabej ka fituar së fund me shkollën doktorale, një bashkëpunim këy me Universitetin e Maqedonisë Perëndimore. Përfaqësues të universitetit bëjnë me dije se këto programe studimi do të vazhdojnë të thellohen edhe më tepër edhe në shkencat e natyrës. Universiteti Eqrem Çabej së bashku me Universitetin e Maqedonisë Perëndimore kanë hapur programin e përbashkët të studimit të doktorat në edukim dhe shkenca humane. Si pas rektorit të Universitetit të Gjirokastrës, Jaho Cana, do të bëhet e mundur që gjatë vitit të ri mësimor 2024-2025, studentët të kenë mundësin të përfitojnë nga ky program studimi. Aktualisht, sapo kemi përfunduar fitimin e një shkolle doktorale, me program të dyfisht ndërmjet Universitetit Eqrem Çabej të Gjirokastrës dhe Universitetit të Maqedonisë Perëndimore në Kozanë të Greqisë, një program që është i vetmi unikal për gjithë universitetet publike të arsimit të lartë, të cilët ne do të vazhdojmë të thellojmë edhe në shkencat e tjera. Rektori Cana theksoi se gjatë kësaj periudhe do të vijojnë bashkëpunimet për të mundësuar këto programe studimi edhe në shkencat e natyrës. Në të ardhme, ne do të kërkojmë dhe të aplikojmë që këto programe studimi doktorale të përfshijnë dhe shkencat e natyrës. Ky bashkëpunim është një hapëtepër i rëndësishëm për Universitetin e Eqrem Çabej, pasi çdo student që hedh themelet e një rrugëtimi të gjatë studimor do të ketë mundësinë që ky program ta çojë në diplomën e përbashkët të gradës shkencore doktor. Edhe pse jemi në muajin shtator, hotelet dhe plazhet e Sarandës janë plot me pushues. Temperaturat e larta të kësaj fundjave kanë bërë që shumë turistë huaj dhe vendas të drejtoheshin bregdetit jonian. Temperaturat e larta me cilat ka nisur dhe shtatori po ndikojnë pozitivisht në zgjatjen e sezonit të plazhit. Koha me diell dhe temperaturat e larta të kësaj të diele kanë sjell edhe një numër të lartë qytetarësh në plazhet e Sarandës. Jam nga Gjermania. Është era e parë në Shqipëri dhe Saranda ishte zgjidhja ime e parë. Është vend i bukur, më pëlqen. Edhe deti po më pëlqen shumë. Njerëzit që kanë shumë miqësor. Më pëlqen të bëj pushime në shtator, se nuk ka shumë dyndje njerëzish. Do të qëndroj 15 ditë. Ne vim zakonisht çdo vit në shtator. Tu sepse shtatori na duket më i qetë dhe jo shumë njerëz. Na ka pëlqyer dhe kemi vite, vite dhe vite që Sarandën një palë pushime ose disa ditë pushime, Sarandës gjithmonë ja kemi kushtu, sidomos gjithë zonave ku kemi qenë akoma më të ri, Ksamilit, aty në plazheve. Operatorët turistik dhe administratorët e hotelerisë në Sarandë thonë se ky sezon ka qenë mjaft i suksesshëm, ndërsa hotelet janë të rezervuara deri në fund të shtatorit.
Ekspozita, muaj i monumenteve historike, u ndal këtë fundjavë në kalane Gjirokastrës, duke tërhequr vëmendjen e turistëve të shumë që vizitojnë këtë aset historik. Ekspozita fotografike me 80 fotoarkiv erdi në kuadër të 80 vjetorit të çlirimit të Shqipërisë, një nismë e ndërmarrë nga Instituti i Monumenteve të Kulturës. Kalaja Gjirokastrës, e njohur për vizitat e shumta nga turistët, është kthyer gjithashtu në një pikë të rëndësishme për aktivitete kulturore. Në fundjavë në ambientet e kështjellës, u hap një ekspozitë fotografike që paraqiti monumentet e kulturës shqiptare nëpërmjet 80 fotografive arkiv. Ekspozita ilustron disa nga monumentet dhe objektet kryesore të trashëgimisë kulturore të Shqipërisë. Ekspozita që ne po organizojmë është në kuadër të 80 vjetorit të çlirimit të Shqipërisë. Janë bërë disa ekspozita gjatë këtij viti, kjo është e tretë që ne po bëjmë dhe ekspozita prezanton monumentet e kulturës së Shqipërisë, prezanton punën që është bërë nga Instituti i Trashëgimisë Kulturore ndër vite që në themelimin e tij dhe deri tani. Kjo ekspozitë do bëhet në zhvend në disa qytete të ndryshme të Shqipërisë, kemi qenë në Berat, tani në Gjirokastër dhe më tej do vijojmë në Shkodër dhe në Elbasan, dhe bëhet për të promovuar dhe punën që ne kemi bërë ndër vite dhe për të treguar domethënë vlerat e trashëgimisë kulturore shqiptare. Në ekspozitën e hapur në Kalane Gjirokastrës, që është një nga monumentet më të vizituara të Shqipërisë, shumë turistë kanë shprehur interes për fotografitë dhe materialet shoqëruese. Kjo ekspozit deri tani ka tërhequr goxha vëmendjen nga turistët. Ne kemi bërë, në fakt kemi bërë dhe disa materiale në formë kartolinash me monumente të ndryshme të kulturës në Shqipëri dhe janë bërë dhe shpjegimi nga pas si në shqip si në anglisht, duke për t'ia dhënë turistëve të ndryshëm të huaj, domethënë, në mënyrë që të kenë një kujtim nga Shqipëria dhe nga kjo ekspozit. Gjithashtu kemi bërë dhe një libër në cilin ato mund të japin mendimet e tyre nëse ju ka pëlqyer apo ekspozita. Vizita dhe është ka pasur goxha, domethënë ka tërhequr goxha vëmendjen e shumë turistëve. Është me vlerë të mëdha që ne vetë promovojmë trashëgiminë tonë kulturore dhe njëkohësisht të tregojmë pak a shumë vendasve edhe turistëve në lidhje me arkeologjinë, trashëgiminë kulturore dhe monumentet e tjera të cilat kanë vlerë. Pashtu do të theksoj që neve kemi ekspozuar një pjesë arkivit tonë për të treguar pak a shumë ndryshimet që ka pasur monumenti dhe restaurimet që janë bërë gjatë kohëve në vijim. Gjatë sezonit veror në Gjirokastër janë zhvilluar aktivitete të shumta kulturore dhe artistike. Kalendari i tyre do të vazhdojë edhe në vjeshtë. Këshilli bashkiak i Tepelenës i ka akorduar titullin qytetar nderi Fatmir Hajdini Elezi Meçaj me motivacionin patriot ushtarak me vlerat e larta atletare. Këshilli bashkiak i Tepelenës i ka akorduar titullin qytetar nderi Fatmir Hajdini Elezi Meçaj, ish komandant i bazës ajrore, i cili thotë se është një nder dhe vlerësim që i është bërë. Në fakt, kjo është një vlerësim i madh që bëhet mua, edhe njëkohësisht edhe në emër të efektivit që kemi patur atje dhe të kemi punuar, për arsye se secili nga ne i është përmbajtur betimit ushtarak, cilët ne kemi qenë për të mbrojtur hapësirën ajrore të Shqipërisë, njëkohësisht dhe popullin, edhe jo për zbatuar urdhra që janë kundërshtim me këtë betim. Është një nder i madh që bëhet mua dhe familjes time. Njëkohësisht edhe shokët, edhe kolegët me të cilët unë kam punuar, edhe kemi bashkëpunuar, edhe kemi zbatuar gjithmonë betimin për cilin ne kemi jemi betuar. Ish kolegu i tij, kolonel ish komandant i bazës ajrore të Kuçovës, Agim Matraku, kujton kohët e hershme të jetuara së bashku me Fatmirin. Është edhe një krenari edhe një gëzim i madh për ne kolegët e Fatmirit, që sot Këshilli Bashkiak edhe Bashkia e Tepelenës organizon këtë ceremoni për t'i dhënë atij titullin qytetari nderi i Tepelenës. Me Fatmirin jam njohur që në vitin 67 dhe kam punuar deri në 97-ën bashkë krah për krah. Jemi përgatitur si pilota të rinj, kemi fluturuar në shumë detyra, kemi realizuar shumë detyra, dhe po kjo periudhë, duke qenë bashkë të dy, na zuri edhe në vitin 97. Ai vitin 97, një vit i mbrapsht, një vit që
nuk duam ta kujtojmë për shumë gjëra, por duam ta kujtojmë për qëndrimin që mbajtën në përgjithësi aviatorët dhe në veçanti edhe Fatmiri. Shoqja Talopsi ishte iniciatore që Këshilli Bashkiak i akordoi titullin qytetar nderi. Qat, menduam që të vlerësonim ish pilotin Fatmir Meçaj Elezi, komandantin e bazës ajrore Kuçok, për veprimin që bëri dhe për aktin që kryeu heroik të vitit 1997, i cili edhe pse i dha urdhri, ai nuk qelloi mbi popullin e vafajshëm, jo vetëm të Tepelenës, por dhe të jugut të Shqipërisë. Dhe për këtë akt, ne menduam, si gjithë patriotët e tjerë që kanë dhënë jetën për lirinë e atëllë, dhe këj në mbrojtje të njerëzve ty, i cili nuk thjo betimin ushtarak të bërë para flamurit shqiptar, menduam që të nderonim sot në ceremoni në dhënien e titullit qytetar nderi. Ky vlerësim ju dha Fatmir Hajdini Elezi Meçaj për kontributin patriot ushtarak me vlera të larta adetare, për kontributin e dhënë në mbrojtjen e hapësirave ajrore të Republikës së Shqipërisë dhe shmangjen e vllavrasjes shqiptare në vitin 1997. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajemi duke i ruar shikim të këndshëm të programeve në vijim.